flokët e rame dhe për fëmijët për më shku. A? Po. Ai ka thonë, me ble emrin, qa emri, m'ja ngjit shisha barit në Dubai. Isha ti në gjuhë dhe i thash sa lek shkon o Sam, tha deri diku te 10 milion tha do ta blejmë, tha ci. Nëse rrej, mu Zoti m'vraftë. I thash o Sam, po 3 milion mi dhe. E 10 milion janë 13 milion e qifsha e rob. Janë shumë. Sa për çështje, nëse jam tu rrejt, Zoti m'vraftë. Coinsa. Nanë e motër, jo, veç euro. Euro. Në të vërtet kanë qenë pyetje dollar. Dollar, S'ka s'ka diferencë të madhe. Dollar. Mirosh. Dollar. Nuk rrej. Tre vinxha i vum bam Juli atë e tha zio. Shi nanën ta maro punë. I thash, o vlla, mos bra. Si përfundimisht, 3 milion i ka shit në bankë teme, si tu tall. E si shaka, jam ma i forti, sekret, e 1.2 kanë ardhë, e 1 milion e 250 kanë ardhë, e 1 milion e 250 do vinë. Je karran se Mateo i ka qitë jo unë, unë s'mirrna me lek. O vlla, që ato janë konë tuat. Po dakord, po ti pa i thonë Mateos me rëp ai shpije. menaxhon lek, jo unë. I madhi o xio. O Agron, i madh e i vogël, edhe Semi firmën në fund e ka hell. E nëse s'është e vërtet, mu të Firmën, rrenë po. si hangër. Firmën po, po lekt s'i kum transferu unë. Unë s'i menaxhoj lekt, unë i menaxhoj pjesën teknike, vlla, prodhimin. Ti hash gëzuar, faleminderit atë daj, kam maru punat me ato, jam kam marrë tjerë ato plak. Ala, ala ju të të para ata. E, e, O xio si me bo shok Mateon. Ke kontakt vetëm? Nuk korruptohet Mateo. Ashtë Hitler për të kanë, rop, djali i mirë, krejt të zoti, po kur t'ja japë startin ky. Po Fatmir, kur t'ja japë startin, kështu që çuna, Aman mos më shani nesër. Aman. Se unë s'jam tu sha kan, unë jam tu folë për vetën se kam marrë 3 milion që në 1 milion e gjysë. 1 milion e 250. Mos më shani nesër. Aman, mos më shani. Ku i ta hapë qatë gërgër, o vlla? Qaj që po t'gjun zemra e din, unë jo. Më duket me datën 15 hapet zyrtarisht. Kur ti hi TikTokut ti marr kët, ti marrësh të këtë lojtar të botës, e ti ishte se ty të marrim ne i parë, në rëp shtëpie. O Fatmir, me 12 me 15, me qenë se këtu se se kuptova mirë. O vlla, gjenja datën fiks të sam, kam vlla. Unë deri me 12 jam lëvizje, po më duket me 12 me 15, s'di çka thanë mbram në takim. Fatmir, a je këtu o Fatmir? U përshëndetje. Ka thanë dje 12 a 15, se kuptova mirë. Punë është huj, puna morë, sa. Ti je drejtor, Ha? fol. Ti je drejtor, fol. Allah, në kom qenë, Po kom qenë, si jo. kom qenë prom Si je lodh, tha, përshëndetje. a that me datë 12 me 15, se kuptova mirë. Je mas 13, the dhe me 13 the juti. Dhe unë e vendosi si mas 13. Si, si? Si o Mas Fatmir? 13 tha unë e vendosi kur. Dhe me O, Fatmir, 13 tha ju, gjoj mas këtu, vllai. 13 tha vendosi. Në këtu, se kontrata kur... 13 në lëvizje. Prit një sekond, se kam një problem, or, or sen. Kontratën Ah. kur e kena firmos, e kena pas firmos, qysh me datë, 20 këti muj që ka kalu, e, e kena pas për 6 muj me më dhonë tjerët. Po. Kështu që unë i kam, unë qysh në datë 20, deri sa të bëhet 6 mujshi, unë se di kur e hapni ju, unë du 1.2 milion prap. Dakor, vëlla. E na në rregull. Zio, zio unë i kom dur të lidhta, kom të lidhta, më shyqyr e kom sa më Jam me ty vllai, rri, shi ballet e tua, kam firmos kontrata me këta, kam bërë një kontratë me ty. Me ty, shok, dashamir, pun qefi, nëse kam mundësi me të nimu, nëse kemi mundësi me më nimu, s'kena kontrata. Je pronar, trujt zoti, po lek ti kam marrë këto. Jo, jo, s'kam bëjnë. S'kam bëjnë zio, sa më është aty. Po qa tha ky? Ky e din. Pronarët e din Unë e di datën, shumë, po unë ka thonë- ju kom thonë deri me 13 mos llogaritin mu se jam në udhtim o vëlla. Këta e pas kanë kuptu dallash. Mas datës 13 hapini kur doni, kom thonë. O sen, Ju për zot, për zotin sa po O, zërë se. që ke ka edhe njani është lojtar i TikTok, ai një kontratë 100 mijë e do. Nuk do shumë, ro. Altin Mejdan, Po, veç mos thuj Altin Mos ikë. Mejdan. Ha? Veç mos thuj Altin Mejdan. Po, ro. I kontratë 100 mijë Ja, e ti- ky do, s'do shumë. Altini Altini u largu pi TikTokit çat dise ka A dalë Sami ty se me ka marrë deklaratë vesh për se kërkërje, a, mos prish punë ti, o ti, o, o vllai, o vllai, po a bash herë. Merë, merë Altinin sipër, merë Altinin sipër. O, e qa thuar se, e, dëgjo, or, bu, dëgjo, mër, bu, dëgjo, o, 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 Fatmir, Fatmir. Unë më zio. Mi mbrëma, Unë mi mirë, mbrëma, mi përshëndetje. Brava, mbrëma. të djali. Ku je njesh? Ja, ja, sa të vesh bluzën. A besena për kontrata, o vllai, po hapi i qik, have kamerën. O Fatmir, si të kam? Trim. Bina, bina mirushtin pak sipër. Ashtë në zhurmë, se më shkrujti, janë në zhurmë. Komandant, si je? Alex, vetëm ky marrë punë. Shive vetë, morë. Shive vetë. E, Tamit marrën punë, o punë. E, Altin Mejdani, e, kur vje kontrata me vrap duhet mu u veshur. E ke A rru do hapi gjysmën. motelin apo jo? A duhet mu hap, as duhet mu hap. La Vita. I ke La Vita Po. po ne Sami aty. Tani, ndac me qera, ndac ortak, ndac ndim, i pranojmë ne. Tre opsione. A mos e ke vesh Edhe prap mreti shtrigën, ka ta pranu. thua. Edhe mreti ka pranu. E ka vesh fiks, fiks e Po ka Altin vesh. edhe mreti ka pranu. Po pra, Edhe mreti ka pranu dhurata. A, Sem, qa bone? nëse, A e mirë. Mirë, mirë. Unë për vete, kur e kam marrë vesh se je në Shqipëri, kam bërë dy telefonata për të dhënë një kafe. Një nga këto ja, Fatmir le të thot. I kam shkruajt privat, kam vërtet. fol, E vërtet. i kam thënë për Po, qef për me i dhënë një kafe. Se unë nga TikToku kam dalë, u bë 2 vjet. Po, sa e Po. more vesh se është tu hap gërgëri, ke arë me kap audiencën me shku. Jo, kam fol për zotin privat me Fatmir, le të thot vetë Fatmir, të gër Po, gër. për zotin, po. Ja, Fatmir, E vërtet, e vërtet be. O Fatmir, çka janë, Altin çka e janë, vërtet. o Fatmir, çka janë këto llave që po më dalin për ditë se ke fol privat me këtë, ke fol privat me atë. ja, unë me Fatmirin jemi u, Po, ha, kemi vite. Hap. Kemi Mirë, vite. sa mi kum kallzu si jetë e hop gërgërrin. Jo, A ju kum ka thonë ra jam të krejtë se hop, më ka a marrë është edhe hop mu. somi. Më falni Po të, është. të, të, të printoj, të, të shtypi edhe i kontrat, vlla, prit një pak. Unë nuk du kontrat. Ose, mbanet njëtën si Mos teme, më harra. normal. Të njëtën si teme. Shtini më dhe mu qatë Se ashtu bane. Jo, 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 Se unë dhoni s'du gjysmë kontrat, ditore. pa kontrat. E dhoni A si do gjysmë 2.5 milion të edhe ti si Jo, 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 i- s'du kontrat. Sa? Unë i ndime Jo, jo, vogël aty sa për ta e hotelin. rrugë, Jo, po si 60 teme në rëp. E, 60 70 euro, jo më shumë. Po bane si teme në pikë si quna të rëp, më ruaj te. O, ish. Qarë të bane rëp. O, sa mu bane për duhan. Kena, kja... O, Kja o, afru Altina, hotelin a don, aty. a e don për pranvera për verë kontratën? Jo, nuk du kontrat. Unë do vi pa kontrat. Jo, Po, ke- po, kesh dhënë, kontributin kesh. a e don pranvera në Kesh, verë? Vallai me më lënë tani shpejt mirë është ta hapin paktën tani për 2-3 Nga muaj është ta hoteli hapin. për verë, Rosa, më rëp. Mirë. Jam përfundim. Rëp të shtëpisë, të shki Altini i ketë sigurt lek, sigurt asa më kurse të unë, unë bishësi jam. Edhe, edhe Somi tha jam përfundim, që shë njëta unë pak më herët alti. Apo do me ta lënë me qira? No, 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 no. A pra smiret e di unë për ne. Janë 60 e ca lloma. Sa, sa e ka çmimin? A, çmim s'ka se. Është një nga vendet më të mira në Tiranë. A në Tiranë e ki? Tiranë është e liqeni Rroftë përballë, shtëpisë, kam se ka liqenin vendin më komplet të mirë. përballë, një nga vendet më të mirë. Nuk ka vend më të mirë. A di sa lek shkon Rosa? Ah. Zble, Pa çmim, po kështu me ajo nuk blehet mos mu shit, po çmimi një vehun që aty të paktën një 15 që i shkon. Me mu ba me lek një 15 milion që i shkon. rrot. Jo la, po sam. Po tash, Është- tash a, a, je, a je kanë athiu si aksionar, a çka si s'jam ka kuptoj? Edhe si aksionar të pranon. ti dush. Vazhdo Altin, se unë s'di se. Tani me qira po, aksioner po ose një ndihmë e vogël e treta e fundit. A më jep ko, më jep komentar të sa ba me fol me Mateo. Nane motër me fol me Mateo, e di qa baj Mateo. A në gjonë Altin? Se është ora 3 2 e gjysë në Dubai. Është në gjumë Mateo se qohet në 7. Kush është Mateo? E, Mateo, e kam provu unë. Fu, veç e shtyp një klikim, veç kur t'i shoh shlek të atyre. E hapon për 3 muaj e hapa. O pasha të zot, nuk jam të nuk jam të prallër. Mateo, o plak. Gjërat vogla nga gel, gjërat vogla shumë ë, se edhe mobilin do të thënë kam dhënë një shtëpi në Dubai. Kishe një shtëpi të vogël aty. E ke shit? Aty afër. ja. Jo, jo, alti. Dubai në Durrësit. A vash mos nxjerr informata tash ti, Dubai në Durrësit. Qysh ta bon, e na të hi aksionar ke Altini, o Sam, gjysë për gjysë, unë e ti. Nëse në orën 7:30 me Dubai, telefonat Mateos kom i bo. Okej. Me rëp shtëpie, Mateo i ka krejt gjanat në dorë, o plak. Walden, Ella. për që zoti ka krejt gjanat, veç i thot ki vazhdo, vazhdo nej. A ke, a kesh atë numër hala? Po po, atë numër kam. Ja shej mrapan. Atë numër kam. Ose jo, ja qo, ja qo, pa të mirë. E ka dhe Fatmiri, po. O ti GK çfarë pentausi? Kush ka pentaus? Ky? Altini? Por, Si të por, kish, si të kish problem, si të kish problem Altin vesh fshije numrin tem. Ka dal, ka dal ti i burgosuni se e tha një fjalë shumë të rëndë. Hajde. Me kanë si të ketë problem me fshi numrin tënd. Je bëj gare po bëj me Altinin, e, sa. Aha. Unë Unë nëse kam qenë TikTok, po kam dalë u bë një vit e gjys, s'futem fare. Lojën e lojën e fundit që e kam bërë, ë, si kishte i nga Maqedonia, e rova emrin atë. E thash nuk futem më. Ki qenë ti ziu te loja e fundit. E maj men, me ka ke dy. Nuk isha ditëlindjen. Nuk e maj men me ka ke dy. O Altin, Altin, a din çka çka janë konobaricat? Jo. Si i quni ato kamerieret femra që punojnë? Baristet. Kamariere. Kamariere i quni. Na i qujmë konobarica. Ja u dhojmë një titull pak ma, ma të rrezikshëm. A, ju i quni balerina. A, A, ka nevojë balerina? hotel, a ka nevojë hoteli për balerina? Ja. E për pastruse? Je, ky ka familjar. Po. Familjar Për e ka. pastruse, ashtu vlla, tregom përveç kontributit ti bie edhe një 20-30 pastruse ta bëjnë pastrimin si duhet. Kur të arrim Po aty, do akoma të rrim ti. Po të vdesun për ti. Alex, O vlla, tani më fal për shprehje, po avokat të kam ty. Oh, Kështu që ti thoje se jemi i ka dek nana këti muhabeti, o vlla, s'ka punë për mbrojtje. Një herë ka folë qki burrë. Do pres deri nesër. Robt e shpis. Nuk janë të mijat, janë të këtina. O Altin, unë ju kom qu, ju kom boj, ju kom shel njerëzve gofonde, gofonde me 300.000 euro për me ndreq dhomë, s'po ta boj ty një, një nerë për me punu aty, a e shmen ti a çka je të fol. E mirë, e mirë. Në fakt, ë, unë kisha marrë lejen në 2023, e kisha marrë nga Lali Eri. E dija që do përfundoja pak keq, por e nisa se po më s'ka do të leja. Megjithatë, unë jam përfundim tani edhe një 20% punës kam. Vesh i gjam, lejoni ta thom ajo. Po. O Fatmir, a je këtu? Po si. O Sam, a je këtu? Po, Rafmeti pas, han visha, a baba bab stem. babgjyshu. Bravo. A ne i kena pa thirrë bablok. Si një pa kret i kena thirrë bablok. Edhe e gjithmonë, axha i vogël e kur vite për Italia i flete shumë ditën. Edhe i thote baba, bab Semi i thote, or bir, duhet mu shu herët me tarë nafaka. Puna e mirë shihet me mëngjes. Ja, rob të shpis, është fjale, fjale pist kjo. Ora 1.36 minuta, po vinë shumë lajme të mira dhe nafaka në orën 1.36 me Turkis, kështu që është edhe ai llaf i pleqve si i thojnë, nuk kanë se kanë drejt gjithmonë pleqt, që ku e ke e daj, rri edhe ka i natë zgjuat ta natën, se të bje gjaja mirë, se ky ka ditën e i shkoj keq, er natën e i shkoj mirë. E kuptoni? Kështu që s'duhet me ngju që thot gjithmonë të vjetrit tanë. Se edhe ato gabojnë. Unë kam një ju shumë Nuk e ka fjalë pasë mirë, rresk prandaj. natën e po thotë. Po rresk natën o Fatmir. O Alex, unë e kom pas një shok, ju kish tek djalit vet, çdo ditë atë kom thonë hajde herët. No. Atë kom thonë po herët. Edhe i ditë ishim ka ora 7 e mjesit në një lokal të pi kafe, edhe kalon djali tina, edhe i bërtet ai thet, more ti, a jam të thonë çdo çdo mramje kur po del hajde herët, edhe ai. I përgjigjet babzoti, thotë, bab, ma herët se ora 4 në mjes, kur me ardhë? Ka pas faj. Ku marrë ma herët? Vëllai e xhime kur të folsh me somin mirë. Pas dite. Nuk ke val mirë, Fatmir. Kthej antenën në kështipi, aj. Po them kur të fol kur të folsh me somin si para dite si pas dite mirë është. Ta e pa jam. Do në dhënë u pa puna, u nesër me i porosit me pllaka, me dyer, sa ty ka ngel. Vllarë të herë fol çki burrë, se nuk ka A ta thash, Altin, A me- dëgjoj a me tash- u kam prova dëgju shumë fjalë të mira. Altin, dëgjoj tash kënera të flasim seriozisht. Për shembull, une atë që ke tregu ti sot, që e kom pa në video, ti aty ki shumë punë, nuk e ki vish pllakat edhe dyert të dritaret, po i ki komplet, do më thonë, instalimet elektrike, I kam bërë hidraulike, gjithë. I kam bërë gjithë. mobilet. Edhe mobilet i kam ë, kam dhënë shtëpinë, kam pas në Durrës 120.000 euro i kam dhënë, tani kanë ngel pllaka, dyert, dritaret, perdet, dyshekt. Do thënë 20%, 25% punës. Mobilimin e kam. Sa është, sa, sa ka vlerë 25% shi punës? Pas e di, besoj 60-70.000 euro, besoj se jam okay e mbyll. Se vetëm xhamat që bënin një 40.000 euro, dyshek një, një 40 dyshek, me llogarit nga, nga 500 euro. Ë, janë 20 dyer nga 700 euro, do më thënë, edhe një 6-7 apo 10.000 euro me i futo ë, perdet e ku e di unë, besoj te, te 70 që Ore dulën 95 o plak minimumi që a bën në llogarisht tash. i kam ca dhe vetë. Kështu që edhe i 50 që okay jam. Sa, sa yjesh do ta bëjsh hotelin? Nuk mendoj se do marr hyje sepse ti e di që hoteli do do shumë, unë nuk kam pishinë, nuk kam është ka qenë Vivi La, Ashensor a ki? Vivi La Vida ka qenë është hap që në vitin 2000 e ca, po unë i kam bërë edhe një 24 dhoma të tjera plus, para Aleksi e di domethënë. Te vendi Ashensor Aleksi. a ki? Po po, të gjithë, po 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 po. Mundësinë e atyne me karroca me hype me zbrit a ke? Jo, me thënë drejtën nuk e kam bërë, po radh parë duhet pishina me sa di unë. Edhe këto sallë konferencët që janë këto unë nuk i kam, pra është hoteli thjesht, nuk është nuk hy ke këto hyjet, po Është gabim me një 250 që mundem mi ba me këto yjet, ha? tre hyje e te katra, më shumë jo, po te tre mendoj. Te 250 që. Kam vendin e mirë, po nuk kam ndonjë hotel kush e di. Vendin e ke on top vllai. Një nga vendet më të mira, po. Inshallah është prini moral. Rrofsh. Fatmir, sa përqind, sa përqind pja lyp për 250.000 euro? Për zotin, e sa mos më shtin. Nuk di unë kësi se nëse. Për në sa më përqindje për të ju, mi kaloni mua edhe 2-3 milion, se i ndaj me Tarzanin e vllajtrëp, te ma paguajmë përqindjen ma vonë. Jepi Fatmir, fol. E o çuna, Rob Altini është në hall për roman, se me qanë s'dil të shtu, ja bloku si punë, nuk Altini lyp se shanë që shtu, lek Ka ja qa shanse. mrap, lek Unë ja kam qa dalë nga mrap. TikToku, bë 2 vjet vetëm se nuk kam qef, a kupton, ti e di. Kam Nuk qenë ka, nga një po folim se kur bëjmë nga shaka një për nga një të Altin. parët kam qenë TikTok, nga të parët Altin, fare. Mos por, Altin, le, le TikTokin flasim, flasim gjana serioze tash. A ki bo në në fizi, si, feasibility study kur kur i ki, i ki ra kësaj pune me, me, me... Foli italisht se kupton Altini se kam jetu me kushërit e vet mi Po e Milano. kuptoj, e kuptoj ky se çka e pyeta. A ki bo në në plan programa, në kalkulim? Investimin, investimin që do ta bësh për sa kohë mund ta kthesh, çka po di unë. Jo, nuk e kam bërë me thënë drejtën, se kam edhe atë vllajin e madh që mirret me këtë punë, nuk e kam bërë. Okej. Madje jam me dy mendje, më kanë ardhur italian para dy javësh. Edhe kishim rënë dakord nga 25.000 deri në 30.000 euro me qira mujore. Por s'ram dakord sepse i thash po të mirrni për një vit po, ndryshe, se thash po marrë po bëj investimin aty ta mbyll, a kupton? E nuk ram dakord. Ka ishte ky italiani, kishte kësi call center? Besoj se po, nuk e di, nuk e di. Se kam iden, pa i kishe punën e ngritur. Okej, tash ti thu që nuk e ba plan, nuk e ba kalkulime. Jo. Bjen fjala, unë tash ty ti gjej aq sa të mungojnë. Ti do borxha, po si dush. Si mundesh ti me më tregu mu se kur mi kthen ti mrapa, me qenë se s'ke bo kalkulime? Se pyetjen e parë që do të ma bën Mateo kur vin mrapa. Këtu më kape mat. Po të kapin mat se unë jam profesionist. Dhe kur, që kjo Fatmiri kur ka thonë, duhet kaq më investu në platformë, unë i kom thonë, zotni, kur i ktheni mrapa ju këto që do një më investu kaq? Edhe të njëjtë pyetje ta bën edhe ty. Aleksi, s'muj mi apo si mi thon Aleksi, po t'i thon 1 milion e gjys, shkon në kazino, s'muj mi thon këtina kur i kthen mrapa, se ky i len aty. La, Edhe ke he, që me më thanë mu për me mrapa, në gjoni këtu se unë e kam i natë, se mi pa dhanë Tarzani vlajt një herë, tha merri ti kam fali, thash o vlla hon, prit një herë, se s'jena për të falë, po prit një sekond. Kështu që le një Aleksin, merre Maltinin, Maltinin është puna qështu. U Fotja, mblodhëm, për, fotja osem, banja si qunat, rëpë se rëpo sa djali mirë, banja si qunat, e, se bane për shpirt unë s'du ndoj dikuj, shumë të madhe. një 50 që, Pa. Aq. E ta mbledhim menën persone, këna knash një njeri, sot shnetet mirë, rëp. Unë u bana se bep ti i dhe, se unë si kam mundësit, unë ma pak i thash, unë të nimoj, për pak të nimoj, por shumë rëp. Mu ma bani ofertën në Zaba, ky, po i thash Zaba, o plak, hajde po në një 4-5 vet, e marrojmë Ne, hall. u mblodhëm një ditë, u mblodhëm një ditë aty te restoranti me Aleksin, ja 30 veta ishin atë natë apo ja. Edhe në fund fare ngela unë, Aleksi, Driloni dhe Plaku, mos gaboj. Hajde tha se do ikën do të çe me i vend. E shkum kazinosa. Shkova i lash një 30 që unë aty, se shkova një 15 që e pata në gjep. Mora Drilonin e këta, i thash hajde t'ikim kam, se të marrë edhe i 15 që tjetër. E me eta në pa lek, ja mora një 500.000 lek m'ja dhonë njanit si rrim na për TikTok kështu, ja mora këtije. E në atë ditë mrapa se kam taku mo për 500.000 lek burrin e huj. Atë natë u deve, mu pranaj nuk i ka në shtëpi, se unë iki, po nuk i ka vetëm prej teje për atë zot, thash, pa çu në hotel. Unë si E ki shtëpi. vërtet është. Thash, po të çoj në hotel, thash, po iki, thash, U pritje na këtë me vesh, ha, po Fatmir. Po vëlla. Çka ke jo Fatmir? Edhe Çat sa më kapi? Atë kapi bicikleti, ha? Sa Jo, Ja. po drazi. Luma e që bën mirë të zi. Edhe na inshallah bëmi se bë për mirë të zi. Çka ta janë të thonë, thonë? Lum kush bën mirë. Për emri ja kin gjitë hotelin. Ka qenë Vivi La Vita, por nuk e di, me dy mend jam, mendoj se doja ndroj. Po të shoh. Rrot me bocë më javu emrin se mi Dubai, hype edhe te, te 400 shja. Se kam vendos akoma. Menoj, fam ka. Menoj, Altin, në rëshit punë. Jo, do ja vus gërgër. Edhe gërgër. Altin, mos u kot me fol Altin se Për Altini që ata se e fole marrë. Më vjen keq, o Fatmir, aq shumë sa kemi fol, po s'ke njohur. Se pas ke njohur, të nanë e motër, pra mos ja vuft plasha. Të thash unë në rrjete sociale, nuk the më, po thash të gër gër do vi. Ja dhe Fabio. Ja, tani të flet edhe Fabio për mu. Hajde Fabio, futu. Altin edhe na, edhe, edhe unë edhe Aleksi një, jena me një pozicion të keq. Pse? Po s'de njeri Me fol jo. gabon, mos me fol gabon. Jo, jo, ti ke të drejtë se ne kemi fol vetëm telefon, po Aleksi e di shumë mirë. Sepse mbi të gjitha shoku im, shoku i përbashkët është aty dhe e di ai të flet vetë. Është kalla, është kallaj me fol në lëkurë tjetër ku nalt. Si për ty, si për Somin, i pozicionit që e kena unë Aleksit që tash për moment. Jo, jo, mos e vrit më, deri diku a kupton unë se gjërat vogla janë se ja dal, po thjesht Mos e vrit mendin. E për që ata po, po heshti, Altin se thojnë, pi heshtës njeri nuk gabon, e pi kur fol shumë, mundet edhe me gabu. Pa ja, ma ne bëjmë edhe në çik shaka tani edhe shokë e miq jemi. Të folet një fjalë. Po, po, e vërtetë. Tes me kredi në bankë, po i ka marrë 400.000 euro kredi unë. Vjen muj paguaj 5.000 euro. 400.000 euro. Po për veti, sa më ka bo, më ka bo mrekulli, më ka bo mrekulli jo Altin edhe për Zotin, inshallah do Zoti veç ja kthej për të mirë e jem mirënjohës. Da zoti. Jo më thot njeri këtu, thot njeri, pse s'merr lek në bankë, i ka marrë 400.000 euro, vjen muj 5.000 euro i pagoj, unë vetëm kredi. Ëndrrën ta bëj realitet, Somi, kur, kur të nalë të pëlloj. Lex një mama që tash pa. 100% me të jam. Ose, dil një herë të shofim, veç të shof ke ftyra dhe të kuptoj vetë, s'ki nevojë me fol. Nuk duket se s'ka dritë. E, një mirën. Opa. E një mirën. Të një mirë, ha? Ah, veç të një e një mirën. Të një mirë. E një, o, është perfekt, atu prit telefonatën Mira Mateos. Jo, i shkrua një mesazh. Shi që thot Mirushi, u kryu Altin. O Mirushi. O plako, hajde pak, hajde. Hajde të bëjmë ma bet këtë punë se na kanë qit, na kanë qit në pozitë keqe. Ja, s'besoj. Një fije floku i ke. O Altin për Mos e zotin krejë se qaq të Somi nalt. u kry, mos ki qa diskuton atë për Mos e krejë qaq nalt, o Altin. Ja, ja, pa aq, ja. Fije Mos floku. e, mos e krejë qaq nalt, di fije floku. Po tani ça kemi dëgjuar lart e Somi, poshtë. Somi e ka zor veç me thonë bëhet. Somi e ka zor veç me thonë bëhet, si thot bëhet, u krye punë, mos ki qa diskuton. Edhe mas i tha Mirushi u kry, vazhdon ai sen tjetër. Si në sen tjetër, ka dalë jero dalë. Jam në radhën për sene tjera, prej ti erdi, jo ti. I bie të na gurojmë shumë shpejt, o, Fatmir. Se ngelën çunat duke marrë telefon. Shumica e çunave e TikTokut, njerëz famoz, këngëtar, aty i kam. Po ti ti. Altin, Allah. dëgjo me vëmendje tash. Po. A Mirushi, se unë vish kur janë Mirushi flas kësi gjana. Plako, Si jeni? mirë, si jeni? Mbrëma. Jo, si, e, e mirë. Si e kalu, dajni mirë, çka keni bo? Mirë, mirë. Çka Mirë, po jam keni? Çka kezi? Çka ke? Tu pa Bitcoin Plako, në se të kam. shtëpisë. Atë Mos e bravo. shiko Bitcoin iku mbaroj. Çka keni bo? Fatmir si je? Mirë, mirë, si je ti, a i mirë. Mirë, mirë, faleminderit. Altin, ku je o, o Hello. më i madh i vendit? Ja. Në shtëpi, Ha plako, më thuj. si të kam. Mirë, mirë, ha. Dëgjo tash kënej Altin. Po, më thuj. Aleksi, Mirushi, Fatmiri, njoftun edhe din që unë kur në jetë si kom dhonë kujna pare bërë. Të Sepse vërtet. nuk më pëlqen borxhi. Ore, qoftë një euro që kom dhonë ku kujna borxh. Une, muj me të nimu me një kusht, vetmin. Nëse ki nevojë për 60.000 euro, unë do t'i çoj ty 60.000 euro, por ti do të më premtosh ose do ta bëjmë edhe me shkrim që të gjithë ata njerëz që vinë nga fshatrat në Tiranë për çdo lloj smunje që kanë mushëru, ti ki m'ja dhënë një dhomë aty në familjarëve me nejt aty gratis. Për aq ditë sa rrin. Kur të mbarosh më thuaj. Përfundova unë, unë flas shumë. Shiko. Unë nuk dua të flas shumë, shumica më njohin. Po që për bamirësi unë e kam bërë e do ta bëj sa të kem frymë në këtë jetë. Shumica e din. E ke zanë zanin ose. Ore o Altin, je bon si mor, dhe është e marrë, net na herë shejtan. Tani unë nuk du të flas tu, po po që për bamirësi mu më pëlqen. Të bëj. Për atë arsye edhe ta qita kushtin. Jam dakord. Sikur dhe 5 lloma në ditë le të vinë të zinë, as e kam problem fare. Kam kënaqësi këtë kusht e pranoj me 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 kënaqësi. Sepse ata që më njohin e din. Trujt zoti. E fato birë. Në ditë natës. Me Altin, ty. E fato birë. ku. Ku je Altin Mejdani? Ku ti je mune ja? Ore vlla, ç'ne ti? S'ka kohë që s'kam pa për zotin, ç'ne ti? Jam, kam dy vjet që s'futem TikTok, e din çunat, Po e pra, di habita. Aleksi, e din gjithë. Po pash Aleksin, ko dreke, thash po futem, ore u pa puna, kam ngel pak, thash pse jo, i ndihmë e vogël, ja, ai shef, doli, O ka zot, o Altin. ka i zot Ku lartë. me ditë ku, ku me ditë ku ke bo mirë, Altin e ta kthe zoti. Valle unë e thash parë, Sa nuk kam qef të flas tu në live, po shumica e din, njohin, unë vetëm mirë kam bërë. Thash sa të kem frym, unë mirë do bëj. Mu ba mirësia më pëlqen. E të kësha zemrën, ose më shmish pëtove një 10.000 euro, se unë e pata m'ja dhanë. Po ti pra të më japësh. Ti ato, Jo, jo. ti, ti ato, mos ja jep, po ktheja borxhin. Jo, borx nuk më ka. Jo, jo. 500.000 lek ktheja kom borxh. 500.000 lekshin, po, po, 500.000. Jo, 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 500.000 Allah ja lekë kemi ktheja. për, eh, jo, jo. Ja, A 500.000 dite, lekë ktheja. Adnat, Alex, Shive, shive si ka punë, ose. Shku me i Adnat latë e ke harxuar mbi 10-15.000 euro. Po sa mi është e ka e kam Muzikë. e ka haru kit 10-15.000 euro ke harxuar Adnat. Ose, muzikë. Angjove. Mrapa, t'ju fal lek, kret bodyguardave që shto e që, ngela pa lek. Ngeli njani, e jesh ata e pa se të kem mja dhanë në i lek i thash Altin, a ki në i lek thash se ti bite hoteli. Po po mërëzio tha, i qiti një 460-500.000 lek. Ai sa më kërkove. Po, 500.000 lek. Edhe i thash, njani që në TikTok merr jo vllai, se e parë se s'ishte tu ik, sa muj lek ti iki. Se unë... Kështu që, unë nuk e kam dorën se Ndo, Altini ndo, ma ashtu, gajti këtë hallë në sabah o mirush. Po i Po, thash, Zio, o atë- vlla, po bëna një atë 5 e ka- vetë dhe pa e marojmë. atë, atë e ka bamirësi për Altinit, kështu që si ke Po, zënë po, vlla, e ke. e ke. Për zoti, jo, jo, s'ka bord, unë jam thënë, s'ka shans. Jo, jo, ti Po kam kry marrë. borxh. O Zio, kry borxhi vlla. Okej, Pa punë. nxera nxera dhe me ata ose. E fato birsh, kjo është fato vlla. E Altin, qa mu dëshmu me him Altin. Ka, jo, e, jo. Ba mirësi, jo, ishi për ba mirësi, realisht, e lata. Nuk du me ja zënë emrin, sepse shumica e dim pak e shumë, por E fato bir, bitcoini të No, no, poshtë. s'ka, në- jo, no, nuk ka nevojë me zanë emrin vlla, s'ka nevojë. jo, jo. Na, na, si lloj emrit. Po lepit koni ka ik për lesh, po lena ka marrë. Po ja qatë. vuna për sell. Për mos përmend një emër, jo, shejtana, rrini mirët. Fillon me E emër. di, këta. Ti shjell Altini pa ditur, pe din këta thotë. Ku e Altin Mejdan? Ta janë nga mjesi të ndarke janë TikTok, na. Po jo, jo, po së... Jo, jo, s'është e, jo. Jo, çuna shirën e live-in se Altini s'letra pa i bë 3000 vet. Se nuk e zëra emrin gjallë. O, unë mbarova punë, për vete O, jam po ok tani. O Sam, Oh. na ban halal 1000 herë. E Zoti ta bëft shnet për ka ki për zemër. E ty, harmoni në familje, me shokë, me dashamirë, me qa ke për afër. Amin, inshallah. Na bën halal. Ishte shani, delni vazhdoni shani se aty ku ka mirësi, pa mirësi aty shani. Ato që i bëjnë poshtërsina, intriga, ato doni jo. Jo krejt ju që jeni këtu, more, po disa, se mos u ngatërrona.